Sot janë bërë 29 vjet që kur delegatët e atëshëm të Kuvendit të Kosovës miratuan deklaratën kushtetuese të pavarësisë së Kosovës, e njohur si deklarata e dy korrikut. Në këtë ditë historike Kosova është shpallur si njësi e veçantë në kuadër të Federatës së Atëshme Jugosllave. Si moment kthese në historinë e rrugtimit të popullit ton për liri e pavarësi, e vlerësoi kryetari i Kuvendit Kadri Veseli dy korrikun e vitit 1990. Deklarata kushtetuese e dy korrikut është një moment kthese historike në rrugtimin e popullit ton për liri dhe pavarësi. Me këtë akt, Kosova jo vetëm ju kundërvua agresionit kushtetues të Serbisë, por forcoi unitetin kombëtar brenda saj dhe krijoi bazamentin e platformës për pavarësi që u konsolidua në vitet pasuese dhe kulmoi me luftën e lavdishme të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, duke u bërë realitet më 17 shkurt 2008 pikërisht në këtë kuvend. Në këtë përvjetor, kryeministri Ramush Haradinaj ka thënë se deklarata kushtetuese e dy korrikut të vitit 1990 shënon piknisjen e shtetësisë së Kosovës. Kjo ditë dha kahje të re për pjekjeve të Kosovës për liri dhe pavarësi është rezultati për pjekjeve shekullore të popullit për të realizuar idealin e lirisë. Deklarata kushtetuese e dy korrikut shënon edhe piknisjen për pavarësimin e Kosovës nga Serbia, duke synuar që të trajtohet si e barabartë me Republikat e atëshme socialiste në Federatën Jugoslave. Me rastin e deklaratës kushtetuese të dy korrikut, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, ka thënë se miratimi i kësaj deklarate ishte me rëndësi vendimtare për historinë e re të Kosovës dhe ishte piknisje e ndërtimit të shtetësisë. Miratimi i deklaratës kushtetuese me dy korrik 1990 ishte akti me rëndësi vendimtare për historinë e re të Kosovës. Kjo deklaratë ishte padyshim piknisja e ndërtimit të shtetësisë së Kosovës. Ky akt me vlera të veçanta historike ishte gjithashtu shprehje e aspiratave të popullit të Kosovës për liri dhe pavarësi. Me dy korrik të vitit 1990, deklaratën kushtetuese mbi Kosovën si njësi të pavarur dhe të barabartë në kuadër të Federatës apo Konfederatës Jugoslave, e shpallën në Prishtinë 111 delegatë shqiptar dhe të komuniteteve të tjera të Kuvendit të Kosovës.